Territori shqiptar për datën 16 shkurt 2026 do të jetë nën ndikimin e masave ajrore relativisht të paqëndrueshme duke sjellë mot me vranësira dhe reshje të herë pas hershme në disa zona. Paraditja do të jetë me vranësira të shpeshta dhe reshje të izoluara ndërsa pasditja sjell përmirësim të lehtë të motit në juglindje dhe zona të brendshme. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në një gradë Celsius ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 14 gradë Celsius. Gjatë ditës priten intervale me diell kryesisht në juglindje dhe jug të vendit. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët deri mesatar rreth 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 16 shkurt 2026 pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas të dhënave astronomike lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 6:27 minuta ndërsa perëndimi rreth orës 17:22 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 4 deri në 12 gradë Celsius. Kukës, 2 deri në 10 gradë Celsius. Peshkopi, 3 deri në 10 gradë Celsius. Tiranë, 8 deri në 13 gradë Celsius. Durrës, 8 deri në 13 gradë Celsius. Kavajë, 6 deri në 13 gradë Celsius. Elbasan, 8 deri në 12 gradë Celsius. Berat, 6 deri në 14 gradë Celsius. Korçë, 1 deri në 9 gradë Celsius. Vlorë, 10 deri në 14 gradë Celsius. Gjirokastër, 6 deri në 12 gradë Celsius. Sarandë, 8 deri në 14 gradë Celsius.